është bërë një lloj kompensimi. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka vendosur të hedhë me short me SLSI dhe PDU, secila nga dy partitë politike do të ketë të drejtën e anëtarit në komisionet zgjedhore dhe të numërimit të votave. Propozimi ka sjell debat mes anëtarëve të KQZ-s dhe përfaqësuesve të partive politike, ndërsa është argumentuar me përcaktimin në kod ku të drejtën për të pasur anëtare ka partia e dytë e mazhorancës, e cila në zgjedhjet e shkuara ka fituar më shumë se 2 deputet. Kërkojmë drejtën tonë për të marrë pjesë në shortin për numrusin e 84 në respektim të kodit zgjedhor dhe të rekomandimeve të OSB Odirit. Ndërsa për këtë konfigurimin politik nuk është në prerogativën e kësaj trupe këtu që ta vim që të kemi mundësi që ta vendosim ne. Ti nuk mund të shikosh numrin e mandateve në momentin që gjykon për çështjen. Në momentin që gjykon për çështjen do të shikosh pozicionin qendrimi politik është me qendrimin apo jo. Argumentet e administratës janë kundërshtuar nga antari LSI në KQZ Gëzim Veleshnja, i cili përmendi edhe rastin e partisë Libra. Partia Libra e registruar si subjekt zgjedhor, a duhet jetë pjesë e shortit, pasi ka dy mandate? Dhe që kanë fituar jo më pak se dy mandate në zgjedhjet pararendse. Partia Libra është një parti e re, nuk ka konkuruar në zgjedhjet pararendse për kuvendin. Në përfundim të diskutimeve, Komisioni ka vendosur me 6 vota pro dhe me votën kundër të Gëzim Veleshnjës. 4 vite më parë, PDU nuk u përfshi në këtë proces, pasi kërkoi të kishte komisioner si parti opozitare, teksa kundërshtua me argumentin se ishte pjesë e koalicionit qeverisës.